ora tash që është dojnë me i kalu, diku që pëlqen detin, diku që pëlqen malin, diku që pëlqen bjeshkën. Unë mendoj që Brezovica, për shembull Boga, Temirusha, mendoj që pak a shumë i plotësojnë kushtet për një 5 ditorë verorë. Vende atraktive në Kosovë për mi kalu pushime dhe rol nuk mendoj që i ka, për vizita kështu ditore ose me nejt pak ma gjatë, ka. Po ju edhe qa shumë si më tërhek ty që me nejt ma shumë edhe me shpenzuat shumë parove për verës ose nëjë sensë nuk është si mi kalu pushime në bregdet si këtë. Besoj që ka shumë mundësi për me u zhvillu të na, diqka atraktive, po thjesht nuk pëdojnë njerës edhe vullnetit për mungon, ama ka mundësi me u bu, ama s'ka kërgjë atraktive për një vesit ti. Po, nuk është të që s'ka, edhe që janë të pakta, po mënoj që disa për venet mira janë venet malore, shumë dhe kemë prevalën, anë e që është ka prezrejnë, edhe më në që e kemë bugën, që është edhe në kogja e mje për rinin, edhe për familjen për gjithësë më shku më halu, në të kjerë. Ne kena disa lëme shumë bugër, që këshë mujtë edhe të përshamëll me ndërtu kapkinqe, pushimit, edhe më la, edhe me nëzën përshë, edhe me më knash me natyren. Po, së blishë më thonë, nuk është që s'kamë, që s'kemë dhe heqë bende, po kërësisht e kemë zhvillu në më shumë të turizin malurë. Nuk pasë për atësysh se në mësë s'kemë bregdet. Shumica për shumë të tive, mundë në bo vikend, kështu më shumë turizin malurë.